Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Çaulant Balla, ka kritikuar vendimin e gjykatës administrative, e cila shfuqizoi masa disiplinore të përjashtimit me 30 ditë nga punimet e kuvendit ndaj disa deputetëve të opozitës, mes tyre Flamur Nok, Albana Vokshi, Elda Hoti, Belind Klliçi, Klevis Balliu dhe Fidel Kreka. Spari përgëzime gjyqtarit apo gjyqtares që e pas ka kryer kaq shpejt të proces. Uroj të jepen tilla vendime kaq shpejt edhe për ankesat e hallet qytetarëve të thjesht, për hallet vërtet ajo si këto. Por thelbi i çështjes është një lajthitje në objekt për çdo që mund ta ketë thënë të vendim. Ndoshta, gjyqtari apo gjyqtarja nuk e di se gjykata e lartë e Republikës son e ka konsoliduar praktikën në një rast më parshëm duke sanksionuar moskalimin e gardhit të gjyqësorit tek fusha legislative për këto lloj masash disiplinore. Balla deklaroi se vendimi i gjykatës administrative i shkallës së parë është një ndërhyrje në kompetencat e organit të kuvendit. Dihet botërisht se gjykatat nuk kanë jurisdiksion të gjykojnë këto lloj masash disiplinore, sepse këto janë akte të parlamentit dhe nuk mund t'i nënshtrohen vlerësimit nga pushteti gjyqësor. Përveç se në rastin kur vetë ligji i posaçëm për statusin e deputetit apo rregullorja e kuvendit do ta parashikonte shprehimisht këtë mundësi. As ligji as rregullorja nuk e përcakton këtë mundësi. Në këto raste vepron parimi i autodikjes, pra që janë organet e vetë parlamentit ato që gjykojnë veten dhe askush tjetër. Në përmbytje të reagimit të tij, Balla ngriti dhe pyetjen mbi qëndrimin që mund të mbajnë institucionet e drejtësisë dhe organet mbikëqyrëse në vend, duke lënë të kuptohet se vendimi mund të hapë një debat institucional mbi kufit e kompetencave mes kuvendit dhe gjyqësorit.